Shfaqja Pashami në kokë e një spikere i lajmësh në televizionin shtetëror saudit ka shkaktuar një skandal në shtetin thellësisht konservator islam. Spikerja e emisë të cilës nuk bëhet i ditur del me kokën zbuluar dhe lexon një buletin lajmësh për Londrën në kanalin Alek Baria, shkruan The Independent, por vajza ka shkelur kodet islamike të cilat theksojnë se grat duhet të vishen me modesti. Në kokë të kanë hedhur një shami dhe një veshje në trup me gjatësi të konsiderueshme. Saleh Al-Mughallif, një zëdhënës i radios dhe televizionit saudis, tha se vajza nuk është brenda në Arabi, por është korespondente nga Britania, dhe se një vajzë brenda kufirit arab nuk do të shfaqe kur me kokën zbuluar, pasi televizionin nuk do ja lejonte kur këtë, sepse shkelen vlerat e sistemit të vendit. Saleh Al-Mughallif premtoi se do të merren masat që kjo të mos përsëritet më, ndërsa incidenti ka shkaktuar zemërim tek shumë shikues arab. Në rrjetet sociale në Arabinë Saudite, ky veprim i spikerit të lajmeve u konsiderua i pazakont dhe që shkelte traditën kombëtare, por pati edhe nga ata që e përshëndetën këtë veprim duke sinjalizuar se po nis një epokë e re për të drejtat e grave arabe.